Gjithçka ndodhi pa pritur, por në të vërtet kishte kohë që po zjente. Mëngjesi që kishte nisur i qetë, me heshtje dhe shikime të shmangura, u kthye në një pasdite të rëndë, ku ajri dukej sikur nuk mjaftonte për të marrë frymë. Alba dhe Limi u gjendën sërish përballë njëri tjetrit. Jo në një cep të errët të shtëpisë, jo të fshehur nga kamerat, por në mes të një realiteti që nuk fal më. Alba nuk fliste menjëherë. Sytë i kishte të mbushur, por jo me lodh. Me diçka më të rrezikshme, me zhgënjim të thellë. Ajo e shikonte Limin jo si njeriun që kishte dashur, por si simbolin e gjithçkaje që e kishte thyer brenda atyre mureve. Për ty, tha ajo më në fund, me zë që i dridhej, për ty jam bërë gjysmë njeriu. Fjalët ranë më fort se çdo gjest. Limi u përpoq të fliste, të afrohej, të thoshte diçka që ndoshta do ta qetësonte situatën. Por Alba nuk ishte më në atë pikë ku fjalët qetësojnë. Ajo kishte kaluar shumë kohë duke pritur shpjegimin, duke kërkuar sinqeritet, duke mbajtur brenda dhimbjen që nuk donte ta tregonte para askujt. E sheh çfarë kam humbur? Vazhdoi ajo, veten time. Qetësinë time. Besimin tim. Zëri i saj u ngrit. Jo për të sulmuar, por sepse nuk po i mbante më brenda gjërat. Emocionet shpërthyen. Situata doli nga kontrolli për disa çaste. Alba reagoi në mënyrë të gabuar. E shtyr nga gjithë ajo barë që kishte mbledhur për javësh, nuk ishte një akt force, ishte një akt dëshpërimi. Limi u tërhoq mbrapa, i tronditur jo vetëm nga ajo që po ndodhte, por nga ajo që po dëgjonte. Sepse çdo fjalë e Albës po i kujtonte diçka që ai kishte zgjedhur të anashkalonte, ndikimin që kishte pasur te ajo. Ndalo, tha ai, nuk është kështu. Është pikërisht kështu, ja ktheu ajo, me lot që tani nuk mbaheshin më. Ti ike sa herë që unë kisha nevojë. Dhe unë mbeta këtu, duke u coptuar ngadalë. Banorët e tjerë u afruan. Zërat u ngritën. Dikush u përpoq të ndërhynte. Dikush tjetër thirri emrin e Albës. Situata u ndërpres shpejt. Jo sepse ishte zgjidhur, por sepse kishte shkuar shumë larg. Alba u ndal. Trupi i dridhej. Fryma i ishte çrregulluar. Për herë të parë pas shpërthimit, ajo dukej e frikësuar nga vetja e saj. Nga ajo që kishte dalë në sipërfaqe, Limi qëndroi pak më larg. Nuk ishte i zemëruar. Ishte i tronditur. Ndoshta sepse më në fund po e shihte qartë se kjo histori nuk kishte qenë kurrë vetëm një flirt, një paqartësi apo një lojë. Ishte bërë barë për ditë tjetër. Produksioni reagoi. Situata u vu nën kontroll. Kamerat vazhdonin të regjistronin, por ajo që kishte ndodhur tashmë nuk mund të fshihej. Më vonë, Alba u ul vetëm, nuk po kërkonte falje me zë të lartë. Nuk po justifikohej. Ajo po mundohej të kuptonte si kishte arritur deri aty. Si kishte lejuar që dhimbja ta kthente në dikë që nuk e njihte më. Unë nuk jam kjo, tha ajo më vonë në dhomën e rrëfimit, por jam lodhur duke qenë e fortë. Limi, në anën tjetër, qëndroi i heshtur për pjesën tjetër të ditës. Ai e kuptoi se disa plagë nuk shërohen me një përqafim, me një mëngjes të qetë apo me heshtje. Disa plagë kërkojnë përgjegjësi. Dhe ndoshta edhe distancë. Kjo nuk ishte më një histori dashurie. Ishte një histori pasojash. Në Big Brother, momentet e tilla nuk janë thjesht skena për televizion. Janë pasqyra. Dhe ajo pasqyrë, atë ditë, tregoi dy njerëz të lodhur, të thyer, të humbur mes asaj që ndjen dhe asaj që nuk ditën ta menaxhojnë, sepse kur thua jam bërë gjysmë njeriu, nuk është më debat, është alarm, dhe ai alarm, atë ditë, u dëgjua fort.